Për ato minuta që pamë? Për mua nuk e meritonte asnjëra. Luajtën një futboll të një niveli të ulët, por ja që Shorti dhe Fati i sodit përballë njëra tjetrën, Portugalia me përbërje shumë nivel më të lartë se sa Slovenia. Slovenia një ekip simpatik, i grumbulluar mbrapa, nuk pati në një merit në këtë ndeshje. Ndoshta të dy pleqt në thojza të Portugalis nuk... Ronaldo dhe Pepe. Sigurisht. Edhe Pepe bërë një gabim shumë të rëndë që në rast se do ishte shfrytzuar, Portugalia ikte në shpinë nesër. Ndoshta kufiri i moshës ka dhe një fund logjik për të luajtur futboll, sepse ata janë të rinë në moshë, 39 vjeç dhe 41 vjeç nuk quhen të vjetër, por për futbollin ka një kufi logjik dhe duhet të hapet rruga edhe për të rinjt. Këtë e mendoj edhe për Cristiano Ronaldo dhe për Pepe. Gjithsesi ata u kualifikuan, i shifja me shumë vështirësi kur përqafoqin pas kualifikimit me Slovenin me penalti pas shtesës, gjë që Portugalia e mbante veten si favorite në fillim të këtij edicioni, mirë po për mua ndeshja e sotme i ka larguar shumë nga të qenurit favorit për të fituar këtë European. Besoj që me Francën do ketë një profil tjetër, por Franca është më superiore se Portugalia.